ta shoh edhe kryqin tash. Po. Po shkon edhe kish. Po shkojnë kish, ju qëndroj deklaratave të mia, ato që i kam thonë nëpër media, i them edhe sot, që 80 deri 90% kombi është në kamp. Duhet me punu siç e kemi punu deri më tani, do të punojmë edhe 10 herë edhe më fuqishëm. Përshëndetje. Iliri tashmë je e njohur me deklaratat e tua bombastike. Po. E ke thyer ata punë tek njerëzit. Po. Ilirida tash mas 2 vite ka qëndru Stoikisht. Deklaratave apo je dëshpëru apo Unë ju qëndroj deklaratave të mia, ato që i kam thonë nëpër media, i them edhe sot, që 80 deri 90% kombi është në kamp. Do me thonë, autobusi i Deçanit, si që na quajtën, autobusi i pleqve të Deçanit, sot është bë 200.000 këtu. me autobusa keni ardhur? Po, na kanë quajt autobusi i pleqve të Deçanit, edhe shumë bashkëpunëtor që kanë qenë aty nëpër media, bashkërisht me mu, më kanë thonë, kur të jemi në debate tjera, ju, veç numri ju i kamera, përkundrazi, unë të gjithëve ja u sheh një selam apo mesazh që na nuk jemi zvoglu, na veç jemi rrit, jemi bu, as ma shumë, as ma pak, se 1 milion e pritet edhe 10 milion të bëhemi, të kthehemi në fen e të parëve tonë. Ilirit, ta shoh edhe kryqin tash. Po. Po shkon edhe kish. Po shkojnë kish. Çish po të presin njerëzit? Po më presin jashtëzakonisht mirë, sikur gjithmonë, se Ilirida është edhe artiste e popullit, qish më kanë prisi artiste, më presin edhe tash, edhe si e krishterë. S'ka ndru domethënë kur gjë. Ka ndru, ja që ka ndru. Ka ndru Ilirida në botën shqiptare, në mbar kombin, që mbi 10 milion shqiptar tash vetëm e njohin Iliridën. Unë prita sot që do të na interpretosh edhe ti. Ndëgjoj, kam qenë disa ditë shumë e smur, edhe kështu që nuk kam qenë në gjendje edhe me bë edhe një interpretim për sot, por ditët na vijojmë, kjo është rrugë gjatë, edhe na duhet me punu siç e kemi punu deri më tani, do të punojmë edhe 10 herë edhe më fuqishëm. Kështu po shkëlqen xixa. Po, normal që po, se si artiste popullit pak ma edhe garderoba është ma unikate, edhe ma unikate, po. Çfarë mesazhi ju kishe dhënë njerëzve? Mesazh të gjithë të kthehen në ronjve të veta. Faleminderit që ishe. Faleminderit edhe ju.